Transporti publik në Itali është cilësuar gjithnjëherë nga vendet ku rreziku i infektimit me COVID-19 është më i lartë, ndërsa qytetarët teksa shkojnë në punë janë të frikësuar se mund të infektohen. Pak ditë më parë, qeveria italiane bëri me dije kufizimet e reja anti-COVID-19 për të kufizuar lëvizjen e njerëzve dhe për të frenuar infeksionet, por kritikët thonë se autobuzët dhe metrot janë ende të mbipopulluar herët në mëngjes dhe pasdite. Edhe vetë qytetarët e pranojnë se është e rrezikshme, por nuk kanë të tjera mundësi, duhet të vijojnë punën. Në orën 6 pas dite, transporti publik është i mbushur me njerëz, i rezikuar sepse duhet të shkosh në punë. Mbaj maska dezinfektuese me vete, është një normalitet i ri. Pash që treni ishte plot, kështu që prita 10 minuta për të marrë tjetrin, a ishte bosh. Sa po më rita në Roma autobus, u ula në shkallët autobusit në dysheme. Është e pamundur, çfarë duhet të bëja, më duhet të shkoj në punë. Në një koment për të përditshme në italiane, Il Fatto Quotidiano, kryeministri Giuseppe Conte, tha se udhëzimet e reja synojnë gjithashtu për andalimin e mbipopullimit në transportin publik, të cilët aktualisht lejohet të udhëtojnë me kapacitet 80%. Në rast se infeksionet nuk vijnë në kontroll dhe presioni mbi spitalet nuk lehtësohet shpejt, ekspertët paralajmërojnë se mund të nevojiten më shumë masa kufizuese. Gjatë muajve të verës, Italia arriti të mbante në kontroll përhapjen e koronavirusit, por javët e fundit është raportuar për një rritje të shpejtë të infektuarve. Vala e dytë e pandemisë po prek veçanërisht qytetet e mëdha, si kundër Milanon dhe Napolin.